shkojmë në Durrës, ku do takojmë edhe kolegen tonë Elitiona Dogo, e cila do të na raportojë nga qyteti bregdetar mbi situatën atje lidhur me koronavirusin. Numri i të prekurve në Durrës? Në Durrës ka bajtur 42, pak të ndëri tani për momentin, pra me njerë bas Shkodrës që ka 70, Durrës e qyteti 3 me rastet konfirmuara tani me koronavirus. Mirë mëngjes, Elitiona. Mirë mëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndes nga Durrësi. Përshëndetje. Atëherë le të ngelemi pak sa, unë dua ta nis me njëherë tek lajmi i dieshëm, cilën ti na ke raportuar, sepse flasim për koronavirusin, natyrisht na interesojnë masat që merren e të tjera e tjera, por është edhe efekti ekonomik dhe ti na ke raportuar ditën e dieshme që në një konsell të dje pikërisht pra në Durrës, janë pushuar nga puna punonjësit rreth 500 punonjës, në mos gaboj? Në fakt kanë filluar të ndjehen efektet e para të këtij izolimi dhe shtetërrëthimi dhe impakti që ka kryesisht në ekonomi, ajo që është përfolur më së shumti, por edhe në subjektet private. Në një prej call centerave që operon në qytetin bregdetar dhe më e madhja në fakt që operon, por edhe për nga numri punonjësve që ajo ka, rreth 40% e personelit janë pezulluar, përkohësisht pak të kështu ka qenë njoftimi verbal i bërë në drejtim të tyre me arsyetimin se nuk ka infrastrukturën e nevojshme për të mbuluar shërbimin që ata të afrojnë nga shtëpia. Pra më konkretisht, në rast se më herët funksiononte me dy turne puna në to dhe nevojitej që për një kompjuter mund punonin dy veta në ditë, tashmë është pajisur vetëm njëri prej tyre në banesën e tyre dhe një automatikisht 40% e tyre kanë dalë jashtë funksionit të theme. Të shpresojmë që tjetë një periudhë e përkohshme deri në rikthimin e normalitetit dhe të mos zgjasë shumë, pasi duke patur parasysh numrin e madh që ky subjekt për dhe të tjerë subjekte kanë dhe impaktin që ato kanë dhe pezullimet e përkohshme, natyrisht që do të ketë ndikim të drejtë për drejtë në të ardhurat e familjeve dursake, por besoj edhe në mbarë vendin, pasi nuk është një fenomen që po ndodh vetëm në qytetin. Elitiona, nuk e di nëse ti e ke këtë informacion, megjithatë un mendoj se ja vlen ta pyesim edhe ta për ta pasur sa më të plot. Se jo çdo punë, jo çdo vend pune është njësoj. To kanë qenë vende pune të cilat paguajnë relativisht mirë, apo jo? Kjo është një pagë mesatare, po themi, e diku pranë të pëlqyeshme, nuk e di, për çfarë bëhet fjalë. Për parë shoh edhe impaktin që kanë në familjet ku këto para do mungojnë. Numrimi i madh i të punësuarve, të paktën duke mos folur për shifra konkrete, natyrisht janë studentët, duke qenë se i përshtatet dhe për oraret që mund të funksionojnë dhe të vendosin vetë këta të fundit. Në shërbimet që ata ofronin, natyrisht që të ardhurat në këtë subjekt ishin relativisht të larta, paktën për atë se çfarë nevojitet një studenti, por edhe një familjari, pasi nuk janë të pakët edhe familjarët apo kryefamiljarët të cilët punojnë pranë saj. Janë të ardhurat të kënaqshme, të paktën për sa kohë këta të fundit kishin qenë e kanë zgjedhur si një mundësi për të përshtatur edhe me orare të tjera për të punuar dhe në punë apo shkollë për të frekuentuar të tjera aktivitete, por për ta pasur edhe si një mundësi punësimi. Pra ndikimi dhe impakti natyrisht do të jetë i drejtë për drejtë në familjet e tyre, por besoj edhe më gjerë, është një lajm i keq, duhet theksuar për numrin e madh të punonjësve që ka, por edhe për shembullin e keq në një farë mënyrë që transmeton. Natyrisht kemi qenë në një dilemë të madhe në rast se duhet ti kushtonin, po natyrisht duhet i kushtonin pas denoncimeve në një farë mënyrë që erdhën nga vetë operatorët dhe njerëzit e penalizuar në rastin konkret. Jo vetëm operator, por edhe staf menaxherial ka qenë i prekur të paktën nga dëshmitë e këtyre të fundit referuar atyre, por pavarësisht edhe këmbgulljes tonë për të kontaktuar qoftë drejtuesit apo menaxherët, të cilët janë përfaqësues në vendin tonë, pasi është një biznes që funksionon mes Shqipërisë dhe Italisë, sikundër i dim të tilla call centera. Këta të fundit nuk kanë pranuar që të komentojnë. Ditën e dieshme ka qenë edhe një ditë pushimi, duke ardhur më njëherë pas ditës së Pashkëve, dhe ishin të pakët numri i personelit që ishin prezent të paktën ditën e dieshme në këtë subjekt, pavarësisht edhe këngulljes tonë sikundër teksova. Sa i ka qenë gjithë fajtorin, po është impakti që ka, është ndikimi që ka kjo. Ky virus, e kemi thënë këtu vazhdimisht, mund të mos të preki si virus të smuri, por të preki ekonomikisht, dhe këto janë pasojat e kësaj pandemie që familje, pesi familje në Durrës me një pak më pak është e rëndësishme.
Megjithatë, Elitjona, vetëm biznesi call centerave për momentin e Durrës po e ndjen këtë efekt apo janë edhe të tjerë ata, qoftë biznese familjar apo të vogla, të cilat si thua po dorëzohen përballë koronavirusit, natyrisht nga pikpamja ekonomike flasim. Nuk është vetëm biznesi call centerave, sa duket ka qenë këta që kanë marrë iniciativën e parë për ta komunikuar varësve të tyre vendimin e marrë nga drejtuesit. Janë bizneset që me zëre këshin pritur një sezonin turistik, pasi Durrësi ofron turizëm për gjatë gjithë vitit dhe prezenca edhe kroçerave të herpastershme që duhet kishte nisur, dhe edhe sezoni i kroçerave që nga fundi marsit pak të nga si kundër ishin edhe prenotimet e para, ka nisur edhe në anullimet normalisht, dhe është një lajm tjetër i keq që i shtohet pak të qytetit Durrësit, që është një ndër pikat lidhëse dhe pritëse të turizmit paktën me perëndimin, dhe ka nisur impaktet në subjektet që operojnë. Duhet ishin marrë masat që këto biznese të kishin rikuperuar dëmet infrastrukturore të tërmetit 26 nëntorit, pra edhe në rast se rikthehemi nuk do të jenë totalisht në funksion, duke patur parasysh gjendjen nga e cila ende nuk e kishin marrë veten në një farë mënyre nga tërmeti 26 nëntorit dhe dëmtimeve që kishin pësuar, apo mbylljes për një kohë gjatë, si kundër ndodhi dhe në këtë periudhë. Pra nga një luftë në i tjetër shkoj, jo vetëm Durrësi, besoj që impakti do tjetë në gjithë ekonominë. Pa tjetër, po Durrësi e ka ndjerë më fort, sepse lëkundit e tërmetit ishin më të forta në Durrës, dhe gjithashtu Durrësi është një qytet i cili varet më shumë nga turizmi se sa qytetet tjera, ndaj edhe ndjet më shumë. Dhe të ndalëshim pak tu, shumë vetë në Durrës punojnë në restorante. Ne dim që këto restorante janë mbyllur tani prej më shumë se një muaj. Edhe punëtorë që ata do të fillonin të merrin punë për shkak se sezoni vinte, nuk do t'i marrin, por edhe ato marrëdhënie që ishin, ka përshtypjen që janë ndërprerse, nuk ke ku e çon këtë staf në restorant të mbyllur. Po çfarë dim për marrëdhënien ekonomike, këta njerëz që nuk janë thirrur më në punë? Po marrin ndonjë para, po se bizneset e vogla do merrin ndihmë, e di me paketën e parë. Bizneset e mëdha, se restorantet mund të hyjnë fare lehtë në xhiron e tyre, si biznesi i madh, nuk marrin ndihmë konkrete nga shteti këtë rast. Si a bëjnë me punëtorët? Në fakt, numri më i madh të punësuarve, pak në gjatë sezonit verës, ishin të punësuar sezonal, dhe marrëdhënia e tyre niste diku nga mesi prillit dhe fillimi majit, aty sikundër nisë edhe çelja zyrtare sezonit turistik. Në tilla kushte nuk është se paguhen për gjatë gjithë vitit, pra janë punonjë sezonal. Sa i takon atyre që janë për gjatë vjetor, deri në momentin që flasim, ka shkurtime të komunikuara me gojë, çka do të thotë që ja kanë ka vijuar ndoshta me një pak më të ulët, por ende nuk kemi një impakt nga këta të fundit, të paktën në mënyrë të drejtpërdrejtë për ankesat, po natyrisht që për gjysmë ndoshta do të përfitojnë diçka nga paga e luftës, nga ato çfarë po thuhen ditë për ditë nga ana e pushtetit qendror. Pra në një farë mënyrë edhe bizneset janë të dyzuar për vendimet që duhet marrin, nëse duhet ta shkurtojnë më një herë, pasi shpresa, si thua, është vdesë e fundit dhe ende jemi në një pritje të një drite jeshile në mos nesër që të fillojë aktiviteti, që edhe sikundër të fillojë nuk do të jetë totalisht funksional, besoj, dhe nuk do të jetë një sezon si gjithë të tjerët. Do të ketë kufizimet e tij edhe në rast se fillon sot apo nesër. Kështu që në të tilla kushte problematikat po ndjen, dhe frika është më shumë e punëmarrësit në të tilla situata, që janë të prekurit e drejt për drejt, pasi janë të ardhura që me të cilat mbajnë familjet, pasi biznesi ka diçka pozita më të kënaqshme, do të thënë. Mund ta ketë, por ka dhe kredi pastaj në bankë që duhet. Qofshin biznese, qofshin njerëz që punojnë në të zezë, po themi, qofshin sezonale apo jo, kjo është reale në lëkurën e njerëzve dhe është diçka që të gjithë ndjejnë dhe preken. Ku më shumë, ku më pak, i prek të gjithë natyrisht. Në ekonomitë familjare, kështu që. Ajo që është e sigur të është impakti të pak të një gjithë bizneseve që operojnë për gjatë vizë bregdetare, është totalisht një frymë negative dhe as pak e knajshme për gjitha ta që me zore këshim pritur këtë sezon turistik.
për të rikuperuar apo për të fituar diçka, është një situatë zymë natyrisht, jo vetëm për biznesin, por për gjithë vendin tonë edhe më gjerë. Shpresojmë të një dritë jeshile që të rikthehet situata sa më shpejt normalitetit, pasi në të kundër do të ndjejmë përditë këto efekte tek të xhepat të gjithë secilit prej nesh besoj. Ju faleminderit nga Durrësi, Letona Toko, zonë Zotrin, që na sjell atmosferën aty duke folur pak edhe për ekonominë dhe çfarë ndikimi ka patur prej nga koronavirusi në qytetin e tyre në këtë aspekt.